Unë nuk dua të bëj teori për se përket gazetarisë, por dua të them që Shqipëria është një fshat, nga aspekti, po themi, i hapësirës se si gëlon informacioni kaq shpejt, edhe gazetari ka të vështirë që në fund të ditës të bëj atë, të plotësoj gjëra që i ka dhënë detyrë, po themi, redaktori në hierarki. Dhe duhet të shkojë të kap lajmin. Dhe në vendin tonë, duke qenë se ndodhin kaq shumë ngjarje, tashmë nuk është se ne kemi më adrenalin për ngjarje të zakonshme. Dhe duhet kapur pra lajmi që bën sensacion. Pra sa më i fortë, sa më shumë dhunë, sa më shumë gjak, sa më shumë mjete të ketë të Po ti patur kujdesi për i aty, aq më problemin shpejt, pra shqiptarisë. duke Sa që rendur, kemi. pra kjo është vërtet, besoj për gazetarët, po doni mamoni që të shkojnë të kapin lajmin e para ose i pari. Nga ana tjetër, shpeshherë hyn dhe tek puna e sociologut, psikologut, hyn tek pjesa e gjyqtarit, pra këtu është gabimi, kur kalohet kufiri, pra nga gazetar bëhet gjyqtar dhe jep vendimin, apo që bën dhe intervista për shumë e minoren, pa praninë e psikologut, apo që ndoshta bën pyetje të tilla që ngacmon trauma të një person që sapo është viktimë apo ka kaluar një ngjarje që mund të jetë vërtet shumë traumatike. Kto, pra kur kalon kufiri, bëhet vërtet shumë e vështirë. Unë po jap një rast të thjeshtë. Përpara një muaj, mediat kanë dhënë 2-3 vdekje që kanë ndodhur prej një medikamenti që merret dhe Po, gjendet fotoksina, jetësisht. po. Zdoja të thoja. Po. Dhe pas asaj, kanë ndodhur po Po, me thuase shumë të drejtë, një përse duhet shitet shumë si shitet në prasët? Po, pse sigurisht. nuk duhet ta japi media alarmin për këtë gjë? E kam fjalën këtu. Po. Njerëzit mund t'i ndajnë vetëm një fije për ta bërë një gjë, po them vetvrasjen. Dhe i duhet thjesht metoda. Dhe në momentin që ata e marrin si informacion, ne i japim informacion që kujdes, sepse kjo gjendet. Kurse ata e marrin, kjo është metoda që ti duhet përdorësh nesër, sapo ta hapësh syt. Pra e përfitin shumë ndryshe. Burri vrau gruan sepse ajo hapi TikTok. Ai burr nuk thot mos e bëj sepse ti do futesh në burg. Ai shikon metodën. Atëherë, kjo metodë është vrasja për gruan time e cila ka veshur fund ose ka për TikTok ose ka për një faqe në Instagram. Pra gjuha e përdorur duhet shumë kujdes ose mos e jepen detaje. E vrau në këtë lloj forme, lidhi këtu, e çoj atje, pastaj i bëri këtë. Këto detaje i duhen vetëm personave që e kanë krijuar skemën në mendjen e tyre dhe thjesht pastaj, siç e thash, i duhen metodat. Dhe ju e përmendët pak më parë që sapo vjen arsimi po degradohet. Kur them për arsimin, për metodat mësimdhënies, për mënyrën se si edhe arrin të profesionalizohen qoftë gazetarë, sociologë, psikologë, po fuset edhe të gjitha. Dhe kjo patjetër që kërkon edhe metoda të reja dhe se çfarë sjell sot shoqëria. Pra një gazetar nuk është më gazetari i dikushëm që mjafton vetëm t'i vëri mikrofonin, por duhet të di dhe të bëj pyetjen apo të duhet të di se cilën pyetje mos të bëj. Unë këtë them, duhet pajisur secili me disa filtre dhe mekanizma që mos të bëj më shumë dëm se sa ai thjesht mendon Po, që unë po Sokol, rregulloj sepse unë e kam për detyrë. Zoti Babaramo, e para, ne nuk raportojmë asnjëherë ngjarje që janë vetvrasje. Është tjetër gjë dhe është tjetër diskutimi kur kemi persona të dytë, të cilët çojnë në shkakim të vetvrasjes. Dhe sigurisht që zonja Simo i referohet një rasti Për ku shembull, në dukës përmenda të unë atë publikuar në fillim të medikamentin janar. bujësor, që është një nga E mjetet para. me vetvrasje. E Në dyta. qofse nuk ngra Ne kemi alarmin, o denoncuar zotrin, ndërhyni, alarmin ndaloni pikërisht për importin e ti. fostoksinën. Ndaloni importin e ti, ose në qofse do shitet, është i domosdoshëm për shitje, Po. të shitet në mënyrën më Rigoroze. rigoroze të Po. mundshme, po pa sensibilizuar, si u bëka kjo? Pa u për publik, pa u thënë, Po. nuk ka se si thuhet ndryshe. Ndërsa të gjitha ngjarjet e tjera me natyrë vetvrasje që nuk ka dyshime për persona të tjerë të përfshirë, këtu asnjëherë nuk janë raportuar dhe as nuk do të raportohen. Së treti, për mendimin tim, një ngjarje e cila një burr brenda një familje arrin të monitorojë me kamera në të gjitha hapësirat e shtëpisë, anëtarët e familjes, fëmijët, bashkëshortë, nënën dhe i mbatë mbyllur, patjetër që një situatë e tillë duhet të bëhet publike dhe duhet të informohet publiku. Ngjarja është konkrete, ka ndodhur më shumë se një muaj më përpara dhe është kujdesur deri në detaje që të mos tregohen fëmijët, anëtarët e tjerë të familjes dhe sigurisht për t'u treguar shembulli që kështu nuk duhet bërë dhe duhet raportuar. Tani, pjesa tjetër që tregu është i madh dhe i zgjeruar dhe mund të ketë gabime edhe të kolegëve nëpër media të tjera, Është është qartë, tjetër kujtoj. diskutim.